Kosovës në Prishtinë është mbajtur një mish solemne, ku nga afër e ka përcjellë edhe gazetari ynë Kastriot Tahiri. Nëse kemi Kastriotin në një lidhje të drejtë për drejtë, regjia më tregoni. Atar, nuk e kemi për momentin Kastriotin që të jeti gatshëm të lidhemi drejt për drejt edhe nga mesha e cila filloi sot në orën 11 për të vazhduar tutje pastaj. Ne po vazhdojmë edhe me një e tani regjia më njofton që e kemi Kastriotin. Kastriot, pa marrë më shumë kohë, unë po e kaloj me njëherë linjën tek ty edhe na trego se çfarë ndodhi sot në katedralen Shën Tereza. Po atëherë përshëndetje edhe për ju në studio dhe për gjithë shikuesit e ATV-s. Jemi këtu pra në oborrin e katedralis Shënën Tereza, ku sot në orën 11 vetëse dëgjuan këmbanat e kësaj katedrale, ku tashmë bën edhe hapjen e meshës për të përvjeqme për ndër të 26 vjetorit të vdekjes e ti. Njëtën ko pra data 5-7 ndryshin njët edhe si data e shënterimit të Nën Terezës. Nërkaq në këtë mesh u panë edhe shumë ministra, u panë zyrtar të komunës së Prishtinës, po të njëtën ko u panë edhe shumë qytetar të cilët vetë se kishin ardhur për të parë nga afër këtë mesh, ku u përkujtua pra edhe humanizmi që kishte bërë Nën Tereza ndër vite, si dhe rëndësia e saj për historinë e popullit shqiptar. Unë po e lutem Arlin Grudën që të shoh të mbëj më afër disa prej pamjeve të katedralës Shënën Tereza, ndërkaq pra që përveç aktiviteteve në katedralin Shënën Tereza këtu në kryeqytet, aktivitete të shumta u zhvilluan edhe në Shqipëri, ku presidentja Vjosa Osmani së bashku me presidentin e Shqipërisë Bajram Begaj pra vizituan ekspozitën e cila është hapur në presidencën e Shqipërisë. Gjithashtu vlen të ceket se vitin e kaluar, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, kishtë ndarë edhe medalje presidenciale me titullin Nën Tereza për disa prej personaliteteve shqiptare që kishin kontribuar në humanizmin në periudat të ndryshme shqiptare, ku në mesin e tyre pra është edhe atë Don Lush Gjergje. Nëse nuk keni ndonjë pyetje, këto ishin informacionet nga kjo lidhje direkte, ku në ndërkohë pra vetëm po dëgjohen edhe këmbanat që shënojnë edhe përfundimin e kësaj meshe përkujtimore, pra për ndër të 26 vjetorit të vdekjes së Nën Terezës. Nëse nuk keni pyetje, këto ishin të gjitha informacionet nga kjo lidhje direkte, po e kaloj linjën tek ju në studio. Faleminderit Kastriot për këtë lidhje të drejtë për drejtë pra para katedrales që edhe ishim duke i dëgjuar, ishim dëshmitar të këmbanave të cilat edhe sinjalizonin përfundimin e kësaj meshe për hir të Shën Nën Terezës. E nga kjo temë e cila me të vërtetë ishte në një farë forme festive për kujtimore për Nën Terezën, do të kalojmë të një temë tjetër e cila nuk është dha që këndshme, por që fatkeqësisht po ballafaqohemi me të çdo ditë në Kosovë, ku që nga janari deri më tani në Kosovë kanë ndodhur 19 vrasje. E numri i lartë i vrasjeve në vend vazhdon të mbetet dukurisht shqetësuese. Për këtë çështje do ta diskutojmë sot në A Live me panelin profesional, ku përveç vrasjeve duhet të përmendem edhe dukurinë shqetësuese që vazhdojnë të jenë edhe aksidentet e shumta rrugore.